Mirëmbrëma dhe përshëndetje mirë të dashur të televizionit 21. Mirë se erdhët në emisionin tim të radhës Zi e për Zi. Si gjithmonë ne marrim mysafirë të ndryshëm të rasin këtu. Por sonte kam tre mysafirë të veçantë, tre artistë dhe pa humbur kohë unë do t'i prezantoj direkt, duke nisur nga vajza në fjalë, nga Vlora Demiri, që është një historiane e sapo diplomuar historiane arti. Ka mbaruar në Stamboll dhe të gjitha detajet do t'i marrim vesh pas pak. Faleminderit shumë nga gostivari më ka ardhur Vlora Demirit, faleminderit shumë që më ke ardhur në emisionin tim. Po prezantojmë direkt të atin e Vlorës, se kështu duhet të ti prezantoj gjithmonë si Vlora, domethënë i ati Vlorës dhe ju Vlora e bija e Osmanit. Është Osman Demiri, një fotograf profesionist i njohur, një personazh i pazakont, është një pasionant i çmendur sa i përket fotografisë, është një miku im, një mik i shumë shqiptarëve në përgjithësi. Kështu dua ta prezantoj Osman Demiri, që është i ati i Vlorës, punë nga Gosivari që kanë ardhur, një kombinim fantastik pas kanë bërë për rasi të veshjes. Faleminderit shumë Osman që më keni ardhur në emisionin tim Zi e për Zi. Faleminderit për ftesën. Si dhe regjizori jonë punë nga Gosivari, Suleman Rushiti. Sula, si që thrasin edhe gjithë miqtë vetëm më të afërt, nuk është vetëm regjizor. Jam edhe kushurin i Vlorës. Është edhe kushurin, është mik familje. Është edhe një kohësisht ka qenë edhe ishe ministër i arsimit. Ka qenë një personazh goxha i famshëm sa i përket elitës politike disa vite më përpara. Dhe pse ka lënë ose jo, do më thënë, kohën e fundit, këtë do të marim veshtë vetëm pas pak, dhe të falenderoj të masë, Sule, që më ke ardhur në emisionin tim. Është koha, si që do tradita, ne kemi C vitana nga vitaminka, është një pije freskuese, plot vitamina, unë jam shumë i bindur që edhe ju në shpituaj e përdoni si shpesh, ajo dikush to që vetëm verës, e përdonin për të freskuar, nuk është e vërtet, sepse edhe dimrit konsumohet edhe në gjithë stinet, për shkak se mbanë shumë vitamina dhe të mbronë nga shumë viruset të sezonit, si me thënë. Është koha që unë do të marë C vitaminën time për t'ju qerasur gjithmonë me që më keni ardhur këtu në studio, apo? Okej. Ja, dhe këtu asistentja ime mi ka bërë vese gati, shi sa e thjesht është për t'i servirur. Shikom, Vlora, shisa e thjeshtë, të vinë mishë, të vinë shoqet në shpi, me njerëve se e merë këtë sevitanën, në shkypluri magjik, janë me shijet të ndryshme në trek, mund të zgjedhësh çfarë të duash, është shumë i lirë madje në trek, e merë ve shijet këtë ujnë, edhe mjafton gjë tjetër vese ti përzihesh këtë, dhe kjo është e gjitha gati, një lëngë, krijohet një lëngë fantastik, plot vitamina mbrënda. Paske qenë një koqiri mirë ti? Pa tjetër, e kemi një nga sponsorët tanë, si që edhe e dini, është përkras i vazhdueshëm i emisionit tonë. Doli kjo pak më pak, po e marru. Pse ka më shumë vitaminë. Ja, imaginojë, vetëm e përzien të shikë, edhe kjo bëhet një lëngë freskues, të ndërronë, realisht, vinë pa parashikueshëm mishë në shpipë, i që rasë në këtë. Si që edhe ju, pa parashikueshëm, shumë parashikueshëm më keni ardhë. Ja, kështu. Mund të shërbesh bashkë edhe babit mund t'ja marrë me që është edhe gati. Falenderi shumë, ja ardhërëm. Falenderi. Të po e mbaj për vete që ishte pak më pak. E këtë, për Sulën. Thojnë kasapit ti ngell koka, Sulës i met lukë. Je, do të eqim edhe këtë lukët. Urdro, Sulët, falenderi shumë. Kasap ishte metafora, po. Unë ashtu kam qef të kuptoj. Ja, të eqim edhe këtë tabakan. Si ju duke të shërbimi i ka që i shpejt të ekspresin. Jo, këshu je i shpejt. Ja, mi shka. Lasko, ish. Oke. Mi pra, mi shtë dashur, unë do të njësë nga Vlora që për gjitha të që nuk e njojnë, Vlora Demiri, nëse ndilni, bëjni kurios kush është edhe më shumë në kuptimin Vlora në të vërtet, ti Vlora je shumë aktive në këto rjetët sociale, Facebook, Instagram, pa tjetër. Si zdojri. Si zdojri, pa tjetër. Ti je një historiane arti dhe je e sapo diplomuar në historinë e artit. Dhe ke mbaruar studimin në Stamboll. Po, në Universitetin e Arteve të Bukura, mi mashtë sinan.
Kam dëgjuar për këtë universitet që është goxha prestigjioz, faktikisht Stambol. Po pse pikërisht zgjodhe Stambolin? Shkuarja ime në Stambol ka qenë gjithçka punë fati dhe shumë e paparashikueshme. Sepse fitova bursën. Ashtë. Po, dhe kjo ishte qëllimi, do të them, që kam shkuar atje. Prandaj dhe ju pyeta sepse konsiderohen janë fakultete që edhe kushtojnë në kuptimin veç fakti ka shpenzimet janë shumë të mëdha, veç fakti konsiderohemi një fakultet e bërë jashtë shtetit. Për ata se sa kushton, pyetë mua. Ose pas keni pas në ato bursën që pas ka qenë edhe një ndihmës goxha e madhe. Megjithatë, për të ndjerë krenar, sepse janë vërtet universitete shumë prestigjioze, Stambolli është goxha gjigante, kur e mendon hol-hol kështu. Dhe, më thënë, kur sa i përket, kjo është histori e artit ndërkombëtar botëror, aty mund të merret si bazë, se e tillë edukohet edhe këtu në Maqedoni. Por sa i përket informacionit të historisë së artit shqiptar, pa diskutim këtë gjë ti këto studime ke bërë shumë privatisht, ke bërë pa diskutim që ke marrë materiale edhe për historinë e artit shqiptar, besoj se ke informacion në drejtësi, apo? Po, patjetër. Do me thonë, ne kemi qenë më shumë në artin, më thënë që i përket historisë turke, osmane, dhe ajo... Ato, ajo mund të jetë edhe një detyrim sa i përket shkollës, që vërtet e kanë goxhatë egzageruar turqit, janë goxhatë lashtë, sa... Po, faktikisht dhe, do me thënë, ajo ka qenë, ne kam vëndu theksin gjithmonë të historia e tyre, por unë kam zgjedh atë artin perëndimor, atë bizantin, do me thënë, unë jam marrë më te për më këtë me. Që janë edhe filet, aty është edhe baza, kur e mendonë. Zënë file. Sa vite i bërë faktikisht? Faktikisht kam qenë 5 vite atje, 1 vjet kam qenë për gjuhën, dhe 4 vite studime. Ke pas vështirësi në filin? Normal, edhe pse unë jam e Gostivarit, nuk besoj se ka njëri që nuk e ditë turqishtë në Gostivar, po nuk është e njëta. Por... kur je në vendin e asaj gjuhës shumë lehtë. Ishte ne ke ditur shumë mirë dhe kjo ka qenë një ndihmë sado pak të pak të përfilimit. Po, por gjithë studimet kanë qenë 100% turqisht. Kështu që gjuha turke më është dashur pa tjetër. Brënda javës sa herë të merte në telefon, babi? Tani, ne me babi jemi shumë, jemi pakës... Jemi të lidur. Po, pakës tepër. Edhe Facebook ka qenë gjithmonë, ting, ting, babi, unë, babi, unë. Mirë, mirë, unë realisht kur të kam njërë Vlorat, kam njërë edhe si fotografe, dhe kur nise në studim, unë se kam ditur realisht që ke qenë për histori e arti, kam kujtuar se për fotografi ke qenë, sepse vërtet, kjo pas ka qenë një aventurë e babit, në duke qenë që babi merte pjesë në shumë... pëthemi ture bashkë me shumë artistë tjerë të artit fotografisë, ty të paska marë thjesht për hobi, nga që paska qenë thjesht pasionante e fotografisë. Dhe vazhdo të jesh si hobi e ke fotografin këshu? Po, tani prej kur fillova prej to studimet, do shte kam lënë pakës në bazdore, por gjithmonë kur shonë dhe një telefonin, po aparatin, e kemi në gjenë. Pa tjeta, se saj përket këto fotoaparateve profesional, besoj se babi është i armatosur mirë në shpër. Besoj, fotografinja kam lënë më te për babit edhe vlaut. Unë më shumë si pasion, si hobi. Pa tjeta. Mirë, oke, që të më skaloj direkt e babi, unë do jeta këtheja pak të... Të gjashi. Të gjashi Sula. Sulo, kone fundit... pas shmangjes për një periudhë të saktuar, ke pas një shkëputje publicitare, po themi, kështu në thonjë za, sa i përket politikës u shkëpute, dhe ju riktheve presionit vërtet, sepse ti ke marruar studimet, si shdijet, bën vite më vese... 97. 97 fix në një kohë shumë të vështirë në Tiranë, në atë kohë, ti ketë diplomua, vese, në atë kohë i ketë i shpëtove, fix në 97, dhe shakjen diplomus e kam... bajtur në orë policore, realisht. Dhe e ke parasysh spektatorët në salën e madhe të akademisë nuk u futën nga dera kryesore, po u futën nga dera ansore, përshkak se ishte në fjetë perit nga organet e rendit, kishtë që erdhen dhe kontaktuan, deshën edhe ta anullojnë. Unë u gisha i sigur që sa du zgjasta jo kriz,
dhe këmgula që në mbahen, dhe pati një kontrol të jashtëzakonshëm njerëzve që futeshin, se sigurisht kishin frikë se mos kënë në një shpërthim, të akademia në atë kohë mbaj mend që ndiqe shumë, dhe më thënë shfaqet e akademisë ndiqeshin shumë nga spektatori, dhe kishin një kapacitet mbi 500-600 ulësi me sa mbaj mend, dhe kishin frikë se mos ndodhë diçka. Kjo sa i përket vitit të turbullt 97, po... Trazirat të të mërshme ja vend të theksohet që mos hashin ku. Kanë ndjekë trazirat, dhe neve si gjenerat në kanë ndjekur trazirat. Gjithmonë, më thëmë, sa mbaj mend unë nga jo që quhet kur fillon njëri ju të interesohet më tepër se sa për rrethin familjar, gjithmonë kemi patur trazira, gjithmonë kemi patur persekutime, trazira, gjithmonë ne jemi rritur dhe jemi ndërtuar në një shoqëri me të cilën më shumë kemi marrë lajme negative, informata mbi tragjedi, mbi, domethënë, një jetë e turbullt nga fillimi deri këtu. Kur e mendon, është një eksperiencë, ama është një lloj pjekurie, veç fakti, duhet me marrë edhe këtë. Mendon një trazir këtu, me pasur në mënyrë se si mund ta perceptoj, nuk është njësoj se si mund ta perceptoj unë, apo? Kjo është mësu me trazir. Eksperiencë është kur është për shembull pak e larmishme, pak keq, pak mirë, pak kuq, pak bardh, kështu. Mirë, po kur niset një periudhë, një gjenerat, zgjat gjithasë, edhe ngjon veç lajmet këqija, lajmet zeza, atë nuk është më sjet më veç eksperiencë, po veç është më e teprum. Absolutisht. Ky tranzicion i stër zgjatur i joni, faktikisht ja po na kalon jeta me veshët në krasit të populli, vis të ndigju qa pëndodhe e keqe. As një sende e mirë, shumë pak gjonat mira. Mos hashin ato kohë, sepse kanë qenë vërtet në ekstrem, si do mos a i përket Shqipëris, ku edhe ne jemi edukuar aty, kemi marrë edhe bazat profesionale, për fuset dhe vetën, sepse kemi mbaruar në të njëtën shkollë, pa vërsi si jam gjenerat pak më i rrisë, se sula, vetë pak. Shfaqja jote e fundit, unë për rastësi në emisionin tim nuk e di cili emision, ju kam përmendur njëherë sepse kam qenë edhe vetë i projekti që kemi bërë bashkë, një projekt goxha i madh edhe me shumë vlerë, e gjithë shpishtës, që aty keni pas edhe përveç rolin e regjizorit edhe të dramaturgut, kemi bërë një dramatizim goxha të përshtatshëm që dihet, kur flasim për fishtën, ka atë dialektin arkaik, dhe më thënë, ka ato gjërat, ka ato anët misterike, si që ka edhe Shakespeare-i, lirish mund të krahasojmë. Një vepër shumë e qëlluar, shumë e goditur që bënë një bum në teatrin shqiptar, që pa diskutim, e fundit ishte që rikthyem në festat e nëntorit, po pa tjetër që do futen në repertorin e teatrit shqiptar së shpeti, që ftojmë publikun kur do vjenë koha që të pësim në repertor, pavarësisht se i bëri si kohë premiera bashkë me rishfaqet. Pas kësaj keni pasur e dy projekte të sukseshme, pas kësaj keni pasur... Në Tetovë Volpone, dhe në... Ashtë, teatrin e Tetovës, këtë shfaqen Volpone, që kështë gëgja sukses, edhe ju pasaj këtë në Korçë kështë një projekt. Në Korçë me një bashkë prodhim, me një koprodukcion Teatri Korçës dhe Teatri Kombëtar i Tiranës. Po, atë vura një pjesë nga Nikolaj Erdman Vetvrasi. Është Gjerman këj kam përshirin e bo? Është... Autori? Është hebraik, gjermanisht folës që ka jetuar në bashkimit sovjetik. Një kombinim edhe kemi një person i duaj të rësine. Është një nga autorët që gjithmonë më ka tërhequr këshu edhe pjesa. Kjo ka dy pjesë këshu drama të shkruar. Drama, po ka më shumë skenare filmash. Një dhe nga këto të dyja, kjo që e vura unë... është autori ri që është gjalla? Është jo, jo, është këndruar jetë dikun vitet... Ka jetuar në kohën e Stalinit, ka ndruar jetë diku në vitet 70, nuk ka arritur që të dy vepra që i ka shuar dramat, nuk i ka parë asë njerë të vëna në skerë, përshka këse gjithmonë sistemi ja ka ndaluar, dhe më thonë, Marr Holdi, Stanislavski, kanë marë të vënë në skemë, kanë arritur dhe një proces dhe sistemi Stalini i ka ndaluar, dhe ky ka vuajtur, dhe më thonë, është persekutuar, është dërguar në
Siberi pikërisht për shkak të bindjeve të ti politike, të cilat i ka shprehur përmes artit. Qartë. Nuk po të pyes për subjektin sepse është vërtet shumë e vështirë të shpjegosh gjithë ato linja ndërthurje të një drame, vërtet nuk është duhet të shihet. Pikërisht, duhet të shihet. Teatri nuk është. Edhe pse jo të bëjmë ndonjë organizim për ta sjellë në trojet tona këthe, po do të më interesonte kush ka qenë kasti aktorëve që kanë marrë pjesë. Po, sepse një pjesë nëse besoj vetë sot aktorët kanë qenë tre aktorë nga Teatri Kombëtar i Tiranës, për shkak se ishte bashk prodhim. Nerital Liçaj, që kishte rolin e Semjonit, atë thosh rolin kryesor, Elia Zaharia, që kishte të gruas bashkëshortes së Semjonit, Masha, dhe Olta Gixhari, që kishte një nga personazhet. Në pjesa tjetër ishin të gjithë aktorë të Korçës, të teatrit të Korçës, po, më thonë Zamira Kita, që janë po të gjithë shumë profesionistë dhe me një karrierë shumë të madhe. Do të thonë se to është edhe Ligoraqi që është nga Korça po jeton në Tiranë, por që ka qenë aktor aktiv në teatrin e Korçës. Pra ishte një përzierje e kastit të aktorëve dhe faktikisht provat gjithçka procesi u bën në Korçë. Bashkëpunimi yt Sulo me Shqipërinë nuk është i parë. Kam përshtypjen që kaluan pak vite ti ke pasë një shfaqje, një dramë, domethënë që ka marrë pjesë Robert Drenika, Viktor Justi. Viktor Justi, domethënë edhe ai një dramë ka qenë apo komedi? Ai ishte një komedi, Neil Simon, Djemt Gazmor, që si tipare aktoreske u përshtate... Para 2-3 viteve ishe si projekt? Ka më shumë, ka më shumë. Se ikim vitet, ikim vitet. Ka më shumë, po... Me gjithse në këtë periudh unë për vete edhe nuk i masme me vite kohën, po e masme kujtime. Edhe që që edhe ka qenë një kujtimi mirë, një përvojë mirë, interesante, një bashkëpunim me dy aktor në moshë të gjenatës më të hershme të shkëlqyer, të gjithë i njohin, edhe Robert Drenikën, edhe Viktor Justin. Pa diskutim, janë aktorë të bëgjë gjithë. Dhe në këto përvoje, ti e di mirë që edhe mëson, edhe të mësojnë. Pa tjetër, pa tjetër. Janë vërtet aktorë gjigantë që ka një eksperiencë të jashtëzakonshme, jo vetëm në teatr, po edhe në kinematografinë shqiptare, përgjithësisht. Mirë, do të themi pas pak ke ju të dy përsëri, se kemi një natë të tërë përpara. Do të nisë me Osmanin, një fotograf shumë profesionist të dashurmiq për gjithë ata që nuk e njohin, nga Gosivari. Të ndihmoj pak, po. Të ndërlidhe me shfaqjen e Sulës Djemt Gazmor, ditën e njëjtë kemi pas, unë kam pas ekspozitë, Sula kishte atë drama. Dhe ekspozitë më duke se ke pas në Akademi të Arteve. Jo, ekspozita ka qenë në hollin e teatrit. Po, ishte një bashkëpunim, mendoj se ishte një eksperiencë shumë e mirë, gjithë dashamirë të artit, të fjales bukur, të fotografis, po edhe të teatrit, ishte aty prezent, edhe ishte një sukses, mendoj se i u dyfyshu suksesi. Kjo është një nga ekspozita që ti ke pasë realisht. Po, dhe është të njësi, po. Falinderi shumë për në ndimesën. Po konkretisht për këtë ekspozit, ka qenë e jotja personale si ekspozit? Po e jemja personale ka qenë cikli, jo, e jemja personale ka qenë cikli fundit dialog dhe kompromis, që kam pas një cikl dy vjeqar të fotografisë time që kam punu për dialogu dhe kompromisin. Dhe pastaj, kur e kuptoj që janë dy gjërat pa mundura e latë, se s'ka është dialog asë kompromisin. Ishte një eksperiencë mirë edhe ishte një qëllimi im të regoj se me gjithë shka njës me dialog edhe më baron me dialog. Okej, është një diçka shumë e improvizuar, do të dashurmi që për momentin, ndërkohë që unë me Osmanin do të vazhdoj debatin, duan në kraun të gjathë ose të majtë, regjia të shfaqe disa nga fotografit të Osmanit konkretisht që kanë qenë pjesë të ekspozitës që vetë Osmani në i ka përzjedhë. Besoj se kjo do të vazhdo në proces për disa sekonda. Dhe atë, Osman, më tregon nga prej në fillet e para, do me thëmë, qofte dhe prej në adolescencë, pa diskutim se prej në këtë loj moshe, nisë pasioni saj përket ku një është ti me këtë pajisjen që quhet fotoaparat,
ç'është ky pasion realisht për fotografinë? Para disa ditë kisha unë një intervistë në një portal shqiptar për në Itali, edhe më bën një pyetje kur e ke bërë shkrepjen e parë. Vetë manipuloj mua me rrejt me thonë se e kam bërë këtë shkrepje të parë, se e dini ju se qysh si fëmine kemi bërë një shkrepje me të një lloj aparati. Po, piknisja e fotografisë, e botës fotografisë e imja ka qenë, kur vllai më ka dhuruar një fotoaparat cilin e ka sjell nga Bullgaria, ka qenë një Smena 8, një aparat rus. E mbajmë, ka qenë ata me një kluf lëkure, kështu që papa i dukeshte kështu shumë profesionist, në realitet prodhim rus që nuk ishte për të çudit, po për mu ka qenë një si them, një dhuratë shumë e çmueshme, edhe momenti që e kam kap në dorë, kam thonë kjo është bota ime, kjo do të jetë puna ime, se ashtu si them, kam mbet pak i fascinuar nga vetë aparati, po edhe nga se kam lexuar shumë për fotografinë, kam përcjell gjitha kurset e mundshme, se Jugosllavia shumë të këqija ka pas, po edhe shumë të mira ka pas. Veçanë do të mësojsh. Patjetër. A do të studiosh se i ke pas gjitha dyert hap. Kemi pas në qytetin e Kumanovit, se unë jam Kumanovar me origjinë, po edhe ato klubet e fotografisë, kinoklubet, klub për kinemas. Veç a do të shkosh të mësosh edhe të punosh. Faktikisht, aty kanë qenë hapat e mi të parë të fotografisë. Pastaj, kam vazhduar këtë me diçka tjetër, fakultetin e kam të albanologjisë, gjuhën dhe letërsinë të kryme. Mirë, po çdo herë kam me fotografinë e kam pas dorë të dorë gjatë. Dhe realisht, si tillë njihesh në opinionin e publikut për gjithë pjesën tërmuese që të njohin vetëm si një fotograf. Pastaj kam vazhduar prapë fotografinë në Itali, kam bërë dy specializime, fotografisë publicitare dhe punën në Dhomën e Errët, kamera obskura. Aty kam bërë studime për fotografinë. Osman, për të mbjetuar, sepse kam dëgjuar që ti nuk ke një punë stabile, si më thënë në kuptimin, nuk ke një mbase edhe... Punë shtetit. S'ke një punë shtetit, jo. Se veç ajo stabile momentali. A merresh me komercializm, asaj përket dasmave, gjëra, a ke përdor në kuptimin e shishmëris? Unë kam pas gjatë kohë studio private të fotografisë, ato studiot klasike që ishin për zhvillimin e filmit. A ke përdorur fotografin për biznes? Në kuptim gjë që e ka të nevojshme klient? Normal, dëgjoj, tash për të leju vetes një luks për të marrë me art në Maqedoni, me art s'mund të merresh vetëm me art. Nuk njoh unë njerëz që kanë bie tu vetëm me art, sepse vlerësimi është këtu, këtu jo. Edhe duhet paqetë të kesh një punë komerciale faktikisht për edhe fotografinë, ndoshta, si më thonë, e kemi komercializu. Nuk është e vërtet, e kemi përdorë për të hangër bukë, për të shqyë fëmijët, për të jetë. Për kujtim, kujtim që nuk venit atë fotografia. Edhe me darësëm personalisht, shumë pak jam marë, mirë, po quna që kanë punu në studio, ke une, i kanë bëha të punë. Edhe me ato jemi marë, fotografim, dokumentash, gjithë një kohë. Mirë, për të gjithë të interesuar që në ndjekin në përmjet ekranit realisht, nëse do të kishtë dikush një dasëm, po themi që do të investoj një dasëm shumë të bukur dhe do të ketë përkujtim disa nga fotografit. A do ishit marër, a jenin nga persona që mund të thratë? Pse jo, digjo, fotografia dasëmave është një kujtim shumë i rëndësishëm të jetës, edhe në gjithë botën i jipët rëndësi shumë e madhe. Kje që është se kene edhe ato që i bojmë shkele shko, nuk i bojmë mënyrë profesionale, po veç sa për të pa njerëzit që ja po bohën. Ta shkohën e fundit ka njësë pak mu vedisu njerëzit, se në peredim ku do në bot, i pari që i prenotohet për darësëm është fotografi. Gjitha, masandej në bast të fotografisë, lidhe në restoranti, miqët, i pari që do të themë se i pët shumë, i kushtohet shumë rëndësi. Po, fotografia cilin e kam bon në përdarsma, nuk ka qenë ajo që bëhet këtu të ne. Se këtu kene, për shumë, hajtë shkëm një vend bukur të gjemë për të fotografu. Për mu s'ka rëndësi vendi, se cilë. Për mu është ajo emocione, e busqeshe, ajo shikimi, me diken, për shumë, 2-3 që martohen, ajo, si tem, raporti me miqt, me prindët, me shokët, ajo është... Ajo është dëmë thënë, se për mu nuk ka absolutisht, se thënë, ja... Kam mërë një helikopter të kuqë për të bërë fotografi me dhëndre dhe menusën. Ajo si shka duket mbrapa, ajo është gjatë që mund të abonë Sicili. Ajo është punë lepë. Oke, është kohë për të shfizuar
një marketing kështu nga unë free për të gjithë ato miq që na ndjekin për momentin, nëse keni një event, një gëzim familjar, shumë lehtë Osman Demiri vetëm në Facebook dhe mund t'i shkruani lirisht për të lidhës, këtu nuk japim numrat telefonit. Dhe shumë pak jam marrë me atë punë, por nuk përtoj. Mund të provoni një fotografa shumë presionist për të ngelur një kujtim shumë i bukur, dhe ky emision që ne sonte e xhirojmë do të jetë përgjithsisht në kanalin e televizionit 21, vetëm mund të shkruani zije për zije dhe do të shikoni në përgjithësi gjithë ajo. Shumë rëndësi, shumë rëndësi një gjë se nuk kam punu kur me porosi. Jo ata që kam thënë me fotografu. Prapë unë kam qenë një lloj, si them, një lloj kryengrysi. Unë i kam bërë fotografitë mia, unë si kam dashur. Patjetër. Ndoshta patjetër duhet se ai që paguon, ai ka fjalën e fundit. Mirë, po çdo herë ja kam ofruar, nëse jo vetëm një të dy alternativat, unë si du, objekti edhe si duhet, po edhe okay, ja kam bërë çefin edhe aty pak, po do të them se jam mundu që ti kanalizojmë, ti orientoj njerëzit se çfarë është fotografia në... Okej, okay, Osman, kemi prap kohë, do të kthehemi prap bashkë, do t'i rikthejmë sërisht Sulës, me që është edhe një aktualitet, na keni ardhur nga Gosivari, ka qenë një gëzim shumë i madh për gjithë komunitetin artistik dhe jo vetëm, ka qenë një lajm shumë i mirë, dhe më thënë, zyrtarizimi i teatrit shqiptar të Gosivarit, po themi, teatrit të Gosivarit, po teatri shqiptar, doja ta potencoja më shumë, doli kështu instinktivisht, teatri të Gosivarit. Gosivari u bë me një teatr. Jeni një nga, jeni, do më thënë, edhe kryesori realisht, si themelues si këti teatrit, bashkë me gjithë qunat edhe komunitetin artistik që ndimuan me ministrin aktual, me përkrajën e ministrit aktual. Arritë të qëllimit. Të jemi, unë gjithmonë duhet të jemi në raport me vetveten, i sinqert deri në fund. Nevoja dhe dëshira dhe si thua që kërkesa për të themeluar një teatr profesionist në Stivar ka qenë e kahmoçme. Mirë po ndodhi fati, do të thonë, sepse për të hapë një institucion i ri, sigurisht që duhet vendimarrje politike dhe ndodhen rrethanat e tilla historike do të thuajmë që ministri pati një lloj interesimi dhe mundësie dhe e dha kontributin e tij bashkë me kabinetin dhe ne sigurisht që pjesa tjetër e artistëve, pavarësisht jo vetëm të teatrit, por edhe artistët përgjithësi e mirëpritën dhe popullata e mirëpriti dhe ne dhamë pjesën tonë të kontributit, unë dhash pjesën time atë që kam nga përvoja ime qoftë si artist, qoftë si politikan në pjesën atyre komisioneve, elaborateve, kështu me radhë. Dhe ministri e qoj mëtej dhe e përcoli në gjitha ato mekanizmat shtetëror dhe qeveritar dhe u arrit që të themelohet. Dhe ne presim që... Ku nga ngellë si faza? Janë bërë punësime të reja, dhe më thënë, si konfiguron aktualisht? Dhe më thënë, tani është regjistruar, ekziston si subjekt juridik. Procesi i... edhe ka një ushtrues detyre drejtorë. Procesi i konkursit të punësimeve për shkak të zgjedhjeve presidenciale do të shtyhet pas zgjedhjeve, megjithatë ne me shumë optimizëm e prisni që ne do të fillojmë shfaqjen e parë, do ta fillojmë përpara se të kryhet procesi i punësimeve, domethënë ne do të punojmë diku nga mesi i marsit, do të fillojmë me realizimin e shfaqjes së parë. Është një shfaqje që do jetë në energjinë time. Një autor gjerman, do të thënë është tekst klasik, me të cilin unë sigurisht që do duhet të bëj edhe dramatizim. Ma kujtu pak Osman, të mos harroj, ta pyes më vonë çfarë lidhje ka ky me Gjermaninë. Ka një lidhje të papamë që kam psikologjisë kohën e fundit, me gjithë atë. Është emocional. Do të flasim pas së zotës. Shumë e madhe. Bëhet fjalë për një vepër të Gotold Efraim Lessing, në thani i urt, dhe unë edhe atë një kohë gjatë ka që si vepër e mbaj me veten, e kam lexuar, rilexuar, dhe e pash të goditur, të gjetur që shfaqja e parë e teatrit të Gostivarit të jetë ky tekst, për shkak edhe të përmbajtjes të vetë tekstit, për shkak edhe të, si thuash, ngjashmërive të
përmbajtjes së tekstit me ambientin tonë. Dakor. Si e ke parashikuar kastin e aktorëve? Do jenë të gjithë patjetër e ketë detyrueshme nga gostivalit e jenë, sidomos në këtë pjesë të parë? Jo, nuk është e detyrueshme, po... Po e gati dhe vetën e i kastin. Po bëm petla për vetën ti. Po pa absolutit, pëse e jam i gati me një. Do të ketë... Do të... Procedura dhe do hapet një casting, pa tjetër do jenë asë gjithë aktorë presinisë. Dhe me casting do të përcaktohen tiparet cilat duhen. Ashtë, grupë mosha, psikofizika. Për se cilin rol të veçantë dhe sigurisht që e di, jo vetëm për arsye geografike emocionale, po gjithmonë në teatr për shkak se pak janë pagesat, aktorët që janë nga shumë larkë përtojnë që të uthtojnë në një teatr kur pagesat dhjet se cilat janë, në më thonë. Shiriti tamam presh ka, në më thonë, me shfaqen, po. Me shfaqen, po jo, po se edhe në programin vjetor që është miratuar nga Ministria Kulturës, me këtë shfaqe edhe mjetët të cilat janë da për shfaqen, janë edhe pjesa e hapqës, dhe më thonë, e aspekti tjetër, solemniteti që dë bëjnë, kujdunë, qëfar të bëhet në të ceremonia e hapjes. Dhe kjo do tjetë shfaqa e cila do të hapë si parin, si këto është të teatrë të festivalit. Oke, kisha dhe ca pyetje dhe për Vlorën realisht, po do të vazhdojmë ke bloku i dy, sepse edhe koha nuk na premton në mishë të dashur. Është koha për të vazhduar për blokun e dytë, ku si protagoniste do të kemi pikërisht Vlorën, vetëm pas pak do të marim vesh se qarë do në gatuan ajo, sepse me marë hol-hol edhe për këtë jemi mbledhur, për të zirë dhe për zirë, bashkarisht. Qëndroni me ne të dashur miqë, vetëm pas pak në blokun e dytë, ne vazhdojmë me programin. Dhe ja pra të dashur të leshikues, jemi këtu në blokun e dytë në emisionin tim Zije e për Zije me tre pushtarët, si dhe me shefen kryesore, Vlora Demiri në krye dhe dy asistentët e saj. Dhe shumë kurios jemi njëkohësisht të dim se qëfar do gatuan sonde. E shoha të peshkune mrekullueshëm. Atëherë kemi peshk me perime. Peshk me perime, oke. Kemi salat me patate dhe qep, dhe për desert kemi puding. Kemi një puding, do të shfizim nga vitaminga jonë, do zjedhim një puding vare qashia. Do të apë një puding. Pudingu një ke lënë desertin, një ke lënë sulës. Se është shefja, asistenti, asistenti. Ndërko, babit, Osmanit, do tjetë asistenti kryesor. Ku përnohet me thikë, jam unë atise. Apo, e kemi me rrëmë. Se e kom frikë. Peshku i... Peshku është merluc, për ingëri, me qenë se s'kemi taze, ti nga premtove se darëmbish peshk për dibres, për se ke siel. Thamë që talëm si kur e kam zënë në... Jo, ja se diktohë se kjo peshk nuk rritët në liber. Po ti fut një pak liqenit pak kryp, mund të dhe trip një atje. Në fakt ju se Gjibran mund në ishtë një edhe për peshk deti, po nëjse. Se Gjibran... Ja, ma ne kemi troftën e ratikë se kemi shumë. Një anekdot një për Gjibran këj përmeni. Një plak i vjetër, para se me vdek, i mledhi fmit, gjemt, besat, nusë, gjithë, dhe thëtë, me bavët, shifni. Pasoni, këtë që e kemi, që a qëpi, pa këto, pasoni, mirë, po, prej me e keni një të mirë, shumë të madhe. Ha, thëtë, se mardhanje me Dibër edhe me Gjakovë, si ju kam lanë, asë në farë, pik kontakti, thëtë, e ta që ju nuk e di, pëse ju kam beta e një ashtë. Morali kur, nuk e di, nuk e di, nuk e di, në fakt, tu pak edhe mu edhe Vlorës nga preku, se ne kemi originë nga... Une po punë, t'ja njëse punë se... Dibrane apo Gjakova? Jo, Dibrane. Se nuk e tash për shaka, ne vërtet jemi kushurin me Vlorën. Oke, atë e besohë, lidhja me Dibrën duhet atë di. Po pra, janë, dhe më thonë, dajet, respektivisht gjyshja e Vlorës, dhe më thonë nga nëna, është me originë, familja e sa janë Dibrane, në originë, Koqi.
Po të ardhur në festival, po. Dhe ata janë gjithashtu edhe dajat e gjyshit tim nga nëna ime. Që që jemi kushurin nga... Nga ana e nënave. Osmani s'kishte pse e thot atë anekdotë. Jo, Osmani e tha, jo, Osmani, din se e tha këtë. Nuk e ke llogarita këtë. E tha se ki ka bërë krushqime, dibër. E ka vujt, e vujt. Këta manet s'po mu shem njëllë. Mifra, të dashur miq, ne duart i kemi la fiks në atë kohën e publicitetit, është koha për të startuar direkt. Këtu është gjithë qka e pasër, e larë është për larë, si të mos ato perime. Gjitha i kemi bovesh gati për... Të tjera, të larë, të... Mund t'ja nisim njëre. Do si mund të nisim në qesim. Unë e do nisim me punën time me prerjen e peshkut. Aha, do bëshka në formë... Tip medaljonësh, po. Oke. Unë fillojnë me pudingu. Po, pa tjetër mund të nisim me pudingu, ne mund të bëjmë gati. Një fik ma të vogën? Nuk e di, këto... Pudingu, fantastik. Pa tjetër, ke në shpi këto me tashme të pregur që janë duhet të jashtu, apo do të njimë? Në shpi tjetër kush i përdorë. Apo? E këta isha shumë kurios me u pyët të treve në familje të ju e kush gatuan ma shumë? E, te une... Këta qumë si do me ngrome, sigurit? Nuk dhim në rend se kemi kuzhinjerën pak ma profesionistë. Ne jemi familje tradicionale, dhe nuk u përzijem i grave për gatuaj. Po. Se na i zojmë për të modhe, ne bëmë i u përzijem. Në fakt, unë e ka... Në fakt, duhet të këthemi në shpikë. Jo, e ti shkë shkura. Nuk është se ne nuk dim, unë për vete, flasë për vete. Një istifikim shumë diplomate ishte kjo, nuk ju përzijem i krave, në vënd që të thonë, ne ju ndimojem e dim, po veç fakti pëse sprekin asë gjë, i marim e të mirë gra. Unë të verifikosh. Unë kur marrë të bëjnë një gjënë guzhin, edhe gruja edhe vajza, që ta një është rritë dhe... Lili, më se prekë. Dhe që më sprekë në guzhin, dhe më dhe... Se unë, pasi dalun nga kuzhina, pasi kam prek për të bërë dhe qka, është si mëra bomba. Dhe në ta që ti ikin kësaj, dhe më të parë... Ma mire bëjnë kabull mi bërë vetë, veç më zme la kuzhina, pasi... Digjo, agent, se pas tjesë bërë se më partë në përësite, qëne sula me Gjermani, me Gjermani. Ah, bravo, bravo se ta lashë përësit. E, kam një pasion të dashë shërmish që në ndishin në përmjetë ekranit. Vërtet jam shumë kurios për gjithë projektin që kemi punuar me shfaqen në gëtë, më dhe në drama e Gumari Babatasi të gjithë shfishtës. Me Gjermani në lithë e shdo të dyti në muabe, që është këj pasion në thue me pak fjallë, më dhe në për Gjermani. Dhe a është vëndi që nëse vjen dita që ti do ikësh, Sulo, a është Gjermania që do ikësh? Jo, për të shi është bërë mod, gjithë që ikën, ikën në Gjermani. Ndërkoj që unë ikën nga Gjermania dhe erë dhe këtu, dhe më thamë. A, ti ke që në Gjermani? Po, unë këtë kapim e kam bërë një. Që këtë se kam ditë? Po. Edhe... Ti jetove pak në Gjermani? Po, po për shumë në kohën... Po, e kam grënë bukën e Gjermanisë. Baba im ka punuar dhe u pensionua dhe për momentin bashkë me nënën janë në Gjermani. Dhe unë kam grënë bukën se baba im ka qenë punëtor, ata Gjermane dhe thonë gastarbajta, punëtor në Safir. I përkoshëm në atë kuptim, përkoshëm 20 ca vjetë. Dhe unë ka punuar në Gjermani. Dhe ne vazhdimisht kur të tjerët shkonin verës në plashë si të një, me shkonin në Gjermani. Dhe para se të vinë studime në Tiranë, unë kam jetuar dhe kam punuar në Gjermani. Që unë nga Gjermania kam shku në Tiranë, për studime. O, a qiri? Po. E që punoj atërë? Kamarjet, që të punoj? Ka qenë dhe elegant, Sulla, në fakti kam paca foto në Facebook, ka qenë iri. Edhe kam qenë kamarjet i mirë shumë, i daluar. Ama vazhdojnë, mbanë linja, nuk është të i kështë... Po jo, pastaj gjatë kohës studimeve, gati gjdo vit, kam qenë me projekte të këndimit studente. Përshka këse gjuha më ka lidhë, dhe jo gati gjdo vit, po edhe gjatë studimeve dhe pas studimeve, kam qenë në workshopet të ndryshme të organizuara në Gjermani, dhe kam qenë edhe stipendist të Institutit Goethe, në vitin 2000, në vitin 2000, në hospitim, një program hospitimi, kam njëkur punën e teatrit e Esenit, aty edhe ku kemi një tërë, edhe si punën e menagjmentit, po edhe një shfaqe nga fillimi dërin fund. Dhe kam luajtur edhe si aktor në Gjermanishtë.
Do të kjo pajisja për të ashtë? Më duke se duhet, e? Ma jep se kjo e... Dhe kam luajtur një rol një shfaqje të Shakespeare-it në Oldenburg. Ti me gjermanishtën si, e? Po, gjuhën gjermane? Unë përkthej nga gjermanishtja. Dhe... Mendon se e dinë mirë dhe gjithmonë duhet një fjalor. Sigurisht që kur shkoj në ambient gjermanisht folse, pas dy javësh befasohem edhe vet, po shpesh i kam befasuar edhe ata njerëzit me cilët kam komunikuar, do të thonë ata gjermanët ose në rastin e fundit më shpesh austriakët për shkak se kam qenë më shpesh në Vienë. Për shkak se kam dëgjuar si fëmijë. Dhe një gjuhë që dëgjon si fëmijë, të rikthehet. Unë gjermanisht e kam mësuar kur kam qenë shumë i vogël, shumë i ri. Okej, ndërkohë që ne flasim, i lutem regjisë të merre disa plane nga veprimet e Osmanit, se vërtet më të rrojë që në vëmëndje. Është virtuos, është virtuos. Që ta, aqë gjë i sigur të... Një pjatë duhet njërës. Kjo është punë... Një duhet një pjatë? Një pjatë e vogël. Punë praktike, merni, që Kjo do të thotë se më kanë ushtruar mirë, shef se... Jo, jo, më pëlqen siguria dhe marrëdhënia, raporti me duar në ushqime, sidomos janë shumë profesionale, kam pa edhe kuzhinierët më të famshëm realisht në ndjek të YouTube. Jo, Osmani është asistent i mirë për kuzhinë. Po, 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 po. Shumë, shumë. Jo, besoj se... Shiko tani pa... Punën që ma besojnë gjdo ere, kështu që janë sigur për mila enët, janë ma të ma... Veç aty një jetë... Ate ke pas edhe siri edhe pasion bësh DJ. Po, sigurisht për një pjata. Me pjata. Se ishte puna ke Gjermanët. Më herët e ke parasysh që DJ-t kam punu me plaka, gramofoni. Edhe kanë gjashmëri, këtu i kam met kjo vesë për punë. Tani vazhdashti se e ke ti për një. Kemi në një shokë përbashkët dhe tjenë gostivarë edhe... Mund t'ja themi emër me njerë që ta përshëndesim. Ke Gjermanët. Shokë i përbashkët kush është emër me emër? Nga do zbulohet nga përbashkët. Ti gjohë dhe mirë në veshë. Êshtë a i shokë me qërapet e veçanda? Jo, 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 qëtër. Gjithë shokët këshu i kemi në të veçanda. Lufta me Gjermanët, të mbojmë lidhë gjithë botat të përzojnë. Gjermanin, a përzijet dhe Gjermanin njeri ma i sukses shumë botë. Se, ta këshim lëtë në mërë dhe Gjermanin, do ishim lëtë të darë shumë. Ku ishtë ta i fatë, dirë bërë ja. Ta luftojmë atë. Ta një, vajtë ma tjë. Shifët se sa larkë përmës kemi qenë, e tash gjithë dojmë që këmë Gjermani, po është pak vorë. Edhe pse rininja për fatë keshë për na ikin. Aktualisht, ti e aktive, je në galerinë kult në Gostivar, je si menagjere, aty mund të konsiderohesh si punësuar, apo? Leta themi. Vetë punësimi, bje. Vetë punësimi. Ok, mirë mbajtje, galerisë mjafton qëftë edhe profit edhe nëse nuk ka në kuptimin financiar shumë pak rëndësi ka jo. E rëndësishme është që ti përkujdesë gjithmonë për këtë galeri që është goxha aktive në Gostivar, apo? Qa mund të nga thua është për këtë së më dhe sa aktivitetet mund të mbajnë për mbrënda një vidi në këtë galeri? Po, do me thënë ne, deri ta një, për një vit kemi dikun direkt 5 ekspozita. Sa vite i bëri galeria? Është prej gati 10 vite. 10 vite i bëri? Po, gati 10 vite dhe prej atëherë kemi pasur dikun di 30 ekspozita, pra jemi, më shumë jemi fokusuar në kualitet se sa në kualitet. Për njësisht autorët ka qenë nga Gostivari që e vërtet nuk janë të pakë, sa e përket artit figurativë. Jo, kemi pas artist për brenda maqinistë, po. Dhe të huj kemi pas, po, dhe në gjitha troje shqiptare. Këtë të thotë, jo vetëm shqiptarë, por edhe maqinistë. Po. Artisti nuk kemi pas kombe gjëra, smeret me këto politikate. Në momenti që përmune e urej, jo për dhëmë nuk më qenë tërmi artë shqiptarë, artë maqinistë, artë gjermanët. Arti e ka një emën përbashkët. E masë ndaj për të identifiku vetëm përdorët, për shumë se ka arti Gjermanijës, ka arti kujtë në trekë, një kërku se arti në përgjithsi është artë, ku do që ku flesish me gjuhën e artit, dhe me thënë ke folë me një gjuhë universale që nuk pa morë parasysh se kështu gojarisht a merë është vesh, nuk ka absolutisht asli fat problemi. Kure shep, ja për shumë të piktura këtu, gjana që i keni gjenat artistike, se cili që i vjene, me njëherë e kuptojnë gjuhën e artë. Kjo ka qenë qëllimi kryesori galerijës kult për të promovu artë, për të promovu kulturë, për të edhe një hapsin artistëve kult të promovu. Vepe artistike, kultura, vetëm kur ta gjenat gosh dhe në vetë atëherë e ka atë shkëllqimin. Aty fillon të fletë? Aty fillon të fletë.
Po gjithmonë Gostivari ka pas edhe është ndjerë e mungesa e një vendi për ekspozim, sepse një jetë Gostivari se është një qytet me një numër të konsiderushëm të artistëve që veprojnë në lëmijë të ndryshme. Dhe ndoshta këtu ka qenë ajo ideja për ta hapë një galeri. Patjetër. Ne dëshirojmë jetë të gjatë galerisë kult. Faleminderit. Dhe këtu doja të kthesha prapë te Sula, duke qenë që e kam një mik të vjetër dhe na ka lidhur dhe profesioni jemi dhe koleg bashkë. Po shifër se po hek më shumë ka Sula, po nëse, okay. Me që kemi dhe jeni pudingu interesant. Jete pudingu, pa pasi mos dua ti fokusoj pa kamera se më pëlqen raporti me marrëdhënien. Po sheqerin. Dashur miq, mos ta harrojmë, është ish ministri i arsimit që ka veshur këtë përparse dhe po na gatuan një puding. Unë ja kam arritur qëllimin. Të shkëlqyeshëm pudingun. Mirë, okay, nuk do merremi ke. Puding pa sheqer nuk ngjiron. Të lutem as sheqer. Doja një ca pyetje realisht ca gjëra që kemi diskutuar lidhjen e Sulës me ca bimë, me ca vajra, në përgjithësi që kemi diskutuar ka një lidhje të papar sa i përket gastronomisë, nëse mund të themi kështu. Në më thënë, jo, ti ke informacione, do më thënë informacione që kene përgjithësi. Një luge vogë. Një luge vogë. Një luge vogë. Një luge madhe. Ke pasë ca ide, nuk e di nëse i ke realizuar ose jo, ose ke ndërmend t'i realizuar sa i përket ca lloje të bimëve duke prodhuar nga ato vajra e gjëra të këtij lloje, me që jemi edhe në fushën e gatimit e kemi konceptin e misionit. Ata vazhdojmë t'i prodhojmë, po nuk i e futur në këtë lloj. Nuk i kemi prenduar. Jo vetëm biznes, po edhe qëllimin e mirë në kuptimin sepse janë njëkohësisht edhe i lashtë shëndetësor, po. Janë në kuptimin shëndetësor. Ne... Si që është vaj, janë disa lloje vajrash. Mund t'i përmendim për çfarë? Janë shumë, po janë vajra që bëhen me procesin e macerimit, vajra macerat. Njerëzit i njohin vajin e kantarionit, i njohin vajin e lulles së gjizës, bëhet, është procesi nga lulja, kërcelli ose rënja. Dhe ne këto i prodhojmë familjarisht, do më thëmë është biznes i vogël familjar. Okay. I prodhojmë dhe me shumicë i eksportojmë në një kompani në Bosni, që është, janë disa miqtanë, të cilët kanë edhe prodhime të tjera, ata i brendojnë, ja. Paketojnë me emrin e tyre dhe i shesim në tregun balkanik, dhe kanë gjasa që të fillojnë në treg europian, po. Kështu që kjo ka qenë një lojë, si të thuash, dritare për të siguruar atë që tha Osmani më herët, për të jetuar, sepse edhe unë edhe bashkëshortja jemi të pa punë, në kuptimin në punë shteti, nuk jemi të punësuar askund, dhe sigurisht që duhet të ketë të ardhura ekonomike për të jetuar. Dhe vajrat, prodhimi këtyre vajrave, që respektivisht ne kanë mundësuar këta miqtë e mi, këta kushurit e mi që jetojnë në Sarajev, që të mund të ata t'i marrin, t'i paketojnë, t'i shesin, dhe ne kanë mundësuar një lojë që këtu është ardhura... Përveç se këto lojë vajra që i përmënde, më ke treguar e për një vajqe që ka vërtet të gujja i famshëm, që është vaj i farës të zezë ose Qurekota, si i thonë, ose Nigella Sativa e këtë emri në... Qurekota i thonë turqisht, Nigella Sativa është emri latin, po. Latin, po. Është fara e zezë. Madje, pas ka edhe një adith nga pejgamberi Muhamedi... Nuk di, nuk duhet të futem... Jo, ishte kure gjurmuam, ishte i vërtet, faktikisht, që thua është, dhe më thënë që ka një adith, thënje... Fara zezë një këtë prej moti, që ishte për para. Shumë e rëndësishme, në Wikipedia ishte, dhe më thënë që shëron shdo lojë së mundje përvesë e vdekjes, faktikisht që ka për një grup të matë të shumë... Një gamë të gjerë, po, është, vëtë fjallë për shko, unë kam mbaruar shkollën e mesme në biokimi. Mimi, nëse të kuptoj të blej për shembull nga këto vajra më intereson, ti mund të komunikoj për shembull. Patjetër. Po, po. Nga këto vajrat? Po, po, patjetër. Na mëson, na gjejmë. Patjetër, po. Tani sa i përket vajrave, unë kam mbaruar biokimi shkollën e mesme dhe dihet, domethënë, që mos bëhemi ekspert më të dhe se sa ata që janë ekspert, po vajrat e pangopur, të cilët prodhohen në shtrydhje në ftohtë,
Qa quhet vajrat e pangopur? Ja, për shumë në vajnë, vaj u lirit, kur thot që është vaj extra vergine, i bje që është vaj që në përbërje dhe vetë ka dhe vaj të pangopur, dhe ky vaj pangopur dhe më thonë ka një loj strukturët qilë molekulare që kur e përdorti, me që ka mundësi që të lidh me vete elektronet të lira të trupit, trupi on ka radikale të lira, toksina të ndryshme. Pa tjetër ai duhet të fillojë në seminarin shkencor tani. Jo, pa tjetër ai ka urgjencën e vet, pa tjetër, lirishtas. Mos e shkencë. Ka nevojë pak përpara të. Tani çfarë duhet të bëjmë se kam përshtypjen që do na marrin shumë kohë kjo prerja e kërkurdhave dhe duhet të skuqet, apo? Jo. Që shkon direkt vetëm do të përzihen. Savata, është gati. Dhe ato duhet të futen në proces pjekje, apo? Po, në proces pjekje pak më vonë se peshku. Ashtu. Mirë po, kanë gjitha dëbuz, më falë që janë të prejta bisedën. Jo, pa tjetër, është shumë e rëndësishme dhe kjo, ne do të vazhdojmë aty e mbajmë. Edhe unë e bëllë bëna zhurë me thinkje me rrlukë që të më dëgjoni, po që se këshim vëmejnë. Si kapëm ato sinjalet. Po, sinjalet zdja i kuptu. Mirë, pudin gojë është gati, mund të fikim të. Po, jo mund të ullim temperaturën, apo duhet të fikim të fikim të fikim të fikim të gota atje. Pa tjetër. Dhe kur e kishim, kur po flisnim për vajrat e pangopur, do të thonë vajrat e pangopura janë ato vajrat të cilat kanë mundësi dhe kanë përbërje të tillë molekulare që i marrin me vete radikalet e lira. Radikalet e lira janë ato elektrone në trup të molekulat që janë të dëmshme për trupin. Dhe këto kur futen në trup e lidhin dhe dalin bashkë. Prandaj quhen vajra të shëndetshme. Dhe prandaj, me që është edhe emision kuzhine, prandaj preferohet që vaji mos digjet. Ushqimi i shëndetshëm që i fusin vaje, jo se vaj i humblerat edhe ushqyse, po edhe bëhet i dëmshëm. Besoj se të duhet një ashtu garrushde ose kotllaç, si thonë këto, një lloj lugë madhe, ja ku e ke lirish mund ta përdorësh. Tani ruheni. Ruani se tani është ajo pjesa e rrezikshme, shumë interesante. Dhe un jam shumë i lumtur që kjo nuk vjen në shtëpi ta bëj. Shpendim kemi që si ekspert e kemi vajin briljant, dashur miq që është nga. Duket nga emri, briljant. Briljant absolutisht. Ne përdorim gjithmonë në kuzhinën tonë pa diskutim edhe një nëpër shtëpi tuaj, vaji briljant gjithmonë kur shkojmë nëpër supermarkete, vaji briljant e marrim gjithmonë. Janë gjëra që ndjellin vetëm freski, Osmani dashur. Dhe shëndet. Më pëlqen përzgjedhja juaj familjare që keni bë. Unë jam shumë... Më kapën vetë se këto aromrat e gjërat provokuese mua më hajtë shumë. Ne në fakt... Me qenë se salatën e kemi me patate, nuk du të dyfyshojmë, kështu që nuk do e vendojmë patate, vetëm të qep, lule lakër, patlëxhan zi... A, ashtu? Karota? Edhe këto janë gati për të futur, dhe më thënë, proces pjekje, bashkë me peshku. Dërkoj që ne të dashur miqë, do të bëjmë këto procesin e kombinimit të peshku që vetë se ka filluar në procesin e pjekjes, ju qëndroni me ne vetëm e bëjmë një shkëputje publicitare dhe rikëthemi vetëm pas pak. Qëndroni me ne. Dhe ja pra të dashur miq, jemi këtu vazhdojmë ne me blokun e dytë, jemi pak para fundit të drejt përfundimi, si që shikoni janë në proces bab e bi, Osmani dhe Vlora Demiri. Pasi i vendum këto perime. Sa, më thënë, pas ato që janë pjekur më peshku poshtë është, apo, duhet të dihet? Tash pak dhe i hedhim edhe pak vaj. Vaj briljant, është vaj jonë më i mirë. Punën e reklamës bënë e ti, se unë nuk jam shumë. Nuk është vetëm reklama, më vërtet e ja vlen me shumë sinceritet, vaj është shumë i mirë. Kjo do të spërkatë pak me vaj, edhe është gati për në fund. Ndërko, këtu kemi Vlora salatën, që është... Salatën po, me patate, qep... Patate, qep dhe majdanos, apo? Po, dhe majdanos. Është ta për aromë, unë vese kam filluar, unë jam shumë i jeshëm në pjesën. Ashtë këtë në furë? Më kam marru rria, putë mërësish, me zi pres të arim në atë blokun e tretë ku të provet. Po të në preferuarat e mija. Si që kemi? O, maestro! E pas ka dekoruar, e ullëm, sullën realisht këtu ishte këj procesi final që... Dekorimit. Të dekorimit, e kemi këtë twister nga vitamin nga... Më dhe nga vitamin nga e kemi këtë qëkëllatën e... Në gjendje të lëngshme, po themi. A egzagjerova pak? Jo, gjendje të lëngshme. Qokolate shkrirë, si mund të qyve të më dhënë që përdore dhe shpër dekor.
kemi dhe pudingun gati. Ndërkohë do të presim edhe disa minuta. Okej. Ne mund të themi që jemi krejt gati edhe për të vajtur edhe në blokun e tretë. Megjithatë do t'ju mbaj edhe pak sa për të bërë një moment. Cilat janë Osman projektet të radhës që mendon këtë mos të nisim pak më lark, po këtë muaj që mund të mendon? Kjo që bo kjo zhurë më e madhe e me projektet e Ministrisë Kulturës. Më falë, doja ta përmendja ti ishe, se të kam ditë nga Facebooku, se nuk mund t'i mbash të gjithë në kështë. Ti ishe në Korçë, përsa ishe në Korçë, ishe me punë, t'ashtë kështë një... Po, në Korçë janë hapë, është hapë muzeu i John Millit. Faktikisht një dhe fotografët matë një oftur. Shqiptarë, po se po është në 10 listën e 10 fotografëve matë famshëmë në botë. Gjon Mili, për ato që se din, është fotografë shqiptarë. Është fotografë me prejardje korçare, si fëmi janë shpërngull në Rumani, prej Rumanijës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atje ka punu për magazinin Life, dhe ka bo punë jashtë zakonisht të mira, ndërtojan portreti i Picassos me atë kentaurin, lojen me dritë, është faktikisht si fotografi dritës, po, asë njëherë nuk ka qenë në Shqipëri. Ka bo disa tentime gjatë periudës komunistët Shqipëris, për të këthy njëherë për të apo Shqipëri, nuk i është leju nga regjimi. Dhe tash, u murë një iniciativë nga Ministria Kulturës dhe nga Komuna e Bashkia e Korçës, si tojnë ata, për të këthy Gjon Milin, nësë s'ka mujtë gjallë për bile, për t'i hapër një muzej, është bojë një muzej i mrekulueshëm në Korçë, dhe aty, pastaj për ndertë ti, kemi bojë një ekspozit, ishte ekspozita si uvertyre e kësoj hapjes muzeut, ekspozita... Ishte ekspozita kolonishit e shumë... Jo, ekspozit, jo, nivellit Balkanit, faktikisht jeta në rrugët e Balkanit që mështë. Oke, vetëm pak, do të vazhdojmë për pak, sa doja të ambjendojë, urdhroni lirisht, mund t'jo qërasë me diqka, lirisht mund t'a hapish për qefin tëndë... Ja, po japë këto nga Vincini, është një tort, mund t'a japë edhe një thikë, mund t'a shërbesh me këshu. Mund t'a marim të me vetë, që t'a shërbesh. Pa tjetë, jo, hape më në rejësh, hape lirisht. Jo, s'ashtë të marim me vetë. Më shumë qëllimi ishte që t'i afroesha dhe pak dhe të vazhdojmë. Edhe kjo ekspozit ka qenë nga gjitha shtetet balkanike, ishë Republikat e Jugoslavijës, Bulgaria, ishte Greqia, kush ishin tjerë, praktisht një... Ka Bosnia e Hercegovina, po i përmenda ato Republikat e Jugoslave, po një plejad e fotografëve të njoftën të Balkanit. Unë kam qenë kurator, së bashkë me një kolegë Burim Miftiu, fotografë shumë njoftën i Kosovës. Kush e përkrahte, kush e finanson të këtë projekt të mbarë Balkanit? Është ka iniciu njësoj një kolegë fotografë, Roland Beqiraj, i Korçës, me ndimën tonë e realizun këtë, po me ndimën financiare të bashkësisë Korçës dhe e bështetën nga Krye Bashkiaku. Krye Bashkiaku aktuale. Fila. Cili e ka përmbajt në mënyrë permanente e dhe. Korçëa ka qenë gjithmonë e kujdeshme dhe përkraha se si në mos dhe bashkia Korçës. Kam lajmet mira se më ka lajmru se edhe si vjetë dhe të përkrahat, bile edhe me një fond pak matë mirë se vitin e kalumë, që dhëtë bëtë prapë, dhëtë për të bëtë një ekspozit tjetër e dytë. Më përqenë kjo që e diskutumë se përket të bashkisë Korçës, dhe më thënë komunës, se këtu i thonë komunë bashki, dhe më thënë, po është e njëta gjë, dhe më thënë, që të marim veshte dhe këto krye bashkiakët, ose dhe më thënë, kryetarët e komunave të qyteteve tona, që të bëjnë sa më shumë përkrahje, dhe më thënë, dhe në përkraje të artisteve, dhe më thënë, jo vetëm të artit vizuel, si që është fotografia dhe piktura, por edhe teatri dhe shumë... Gjitha artit në përgjësi, artit dhe kulturët në përgjësi. Mirë. Korrigjoja pak më falë, që të fillojnë me pak. Po, pa tjetë, ja po i këthemë. Se sa më shumë është nëse ka pak më shtetik, shqyqin. Bra, shumë e mirë kjo. Po e bëjmë si një para aje nga smime që dohet e ca minuta të piqet, mund të provokojsh lirisht nga Vincini, futët një nga, dhe më thënë, që përdojnë torta mbëlsira në format të ndryshme, Vincini t'i keni, vese i dini firme Vincini, në për supermarketet, të nderon, duhet gjithmonë me pas me vete të vjen një misafir
pa parashikueshëm kështu dhe të nderoni njerëz. Po shive, shive, duket si më gatu tash e fshi. Si thonë aty musafirët pa parashikueshëm, musafirët pa ftuar. Pa ftuar, pa absolutisht. Megjithatë janë më të dashur se të surprizojnë për mi. Çudi si lojnë pa. Es urdhro lirisht, ja po afrojmë këtu. Na pret gjithmonë këtu ne do vim më shpesh në mëse. Lirisht merrni, provojni, ja po e marr edhe unë. Muam pëlqen me dorë me marr. Kjo për projektet e era, du të afeksoj edhe një gjë që është, besoj se është në rëndësi, si vjetë është 20 vjetori i Eksodit Kosovar. Dhe une kam një ekspozit me kampet e Macedonisë, po fokusi kryesor, kampin e Çegranit, se aty kam qenë gjatë tërë kohës si fotoreporter. Dhe kam vequ një cikl fotografisht të fëmijëve, të cilët i kanë bë hapat e parë në kamp. Kjo ekspozitë është mbajtë, kur ka qenë një vjetori, faktisht një vjetori i Eksodit, dhe si vjet kisha qef që ta shënoj edhe me 20 vjetorin, faktisht. Që ka një jubile, si më thënë, një... Kryesisht janë fotografi dokumentare, po me notë artistike normal, du që të mështë harrohen. Si vjet kam vendosur që ta titulloj pak ndryshe ekspozitën, çfarë patëm ne? Ata fëmi, të cilit ishen atje e dimë nëse asë një farë fajë s'kën pasë. Ata kanë qenë viktim e një politike, cilin e njofim, dhe ishen ati, i kanë njësë hapat e parë në kamë. Disa bele të shku, kështu si të një nga zhakë për tokë. Gjithmonë, Osman, ke qenë shumë i kujdeshëm, sidomos për këto titullime, saj për këtë qëllimit të një projekt kur me erike, vërtet me zemër, me shpirt, diçka shumë të mendua në kuptimin, gjithmonë e din se ku do të shkosh, e ke një pikë shkasore dhe një pikë se një vërtet ku do të shkosh në gjithë ekspozita që unë kam ndjekur të paktën, por për gjitha të mi që në ndjekin, Osman Demiri, thjesht më të abon i friends, më të shikni can nga krimtaria e vetë, po jo të gjitha pjesët të mira i ka të publikuar në këtë për x arsujesh. Oke, mirë, jemi nga drejta përfundimit të këti bloku të dytë, sepse e shohë Enuata që jemi nga fundi, kam përshtypjen që duhet të shkosh ande Osman për të kontroluar, ose Vlora, mund të kontrolin në pak. Nga ka ngellur vetëm që të servojmë të këtë rrëza jonë simpatike, edhe të shijojmë këtë darkë fantastike. Qëndroni me ne të dashën mishë, sepse do të rikëthemi, do të përsa nga cmime me një pjëtësor shumë të lezet, shumë duke shijuar darkën tonë. Ku është Sula saj përket politikës, sepse qarkullojnë shumë thashe themi që Sula e kalën në fare politikën dhe janë një grup tjetër. Ja, ome se lërë politika Sula. Jo, është një grup tjetër, thot, jo, Sula si asë njerë më parë të ashtë do t'i rikëthet politikës shumë fuqishëm. Se si është e vërteta do t'a marim vetëm pas pak, qëndroni me ne në blokun e tretë. Dhe ja pra të dashur miq, jemi në pjesën finale, është pjesa më emocionante, këtu kundërmon një aromë fantastike nga peshku me lutë, edhe si që shihni dua një pamje shumë të detajuar, plotë ngjyra. Kemi lënë dhe një apsir boshe për të shikoni me detajen, për salatën që me shumë dashurie ka bërë Vlora posaçërisht për ne. Dohet një darkë shumë e mrekullueshme të dashur miq. Dhe do të lutem Vlora, mund të na shërbesh lirisht, duke filluar lirisht, nga unë mund të filluar. Jam shumë kurios të aprovej dhe këtë salatën, që shumë e freskët që është me patate. Mi pra të dashur miq. Nuk kemi një firmë sponsor buke, ale një shumë. Ishte pretendent e një fu. Jemi të vetëmit që duket si popull që kësëmë e hamë, po themi hamë bukë. Me gjitha të. E saksojmë që bukë hamë. Me gjitha të. Nëshë bukë nga ka frigo, sotë. Kemi zjedhur gjitha gjerat dietike, o ti ke folur për dietat, për gjithësiri dhe mi mbajtjen e shëndetit për këshu. Pashi që e the për shaka bukën, e the për shaka. Jo, edhe buka, kur është e një dietike. Ka marur rria, s'ke faj, ke ardhur, ke përgjith ato kilometra nga Gosivari, ke ardhur. Provincës kime ardhur, në Greqës. Me gjitha thës, duat më dëvijosh
temën, sepse kisha kisha ndërmend, sepse ju premtova dhe publikut që të marrin vesh të realisht, mirë se na erdhe një herë pikëse pare, lirisht mund të provoni darkën e shishme? E provova. Edhe unë ja do ta provoj. Të emisione janë të mira si shembull duhet të merrem. Se ja, çfarë keni bërë ato do e hani? Ja, prapë nisë të më devijon. Jo. E lamë temën të marrin vesh Sula nëse i është larguar përfundimisht politikës apo është vetëm starti që do t'i rikthehet fuqishëm. Këtë do të na thotë vetë Sula. Ka qenë vërtet një ministër i suksesshëm para shumë viteve, nuk i di me saksi. Ministër atëherë ka personifikuar faktikisht Partinë Demokratike Shqiptare në atë kohë, ka qenë ministër i arsimit, goxha i suksesshëm, një politikan e vërtet shumë aktiv, saqë la përjashtoi, ju, më thënë përjashtoi, shumë keq tingëllon, la me një anë profesionin e vetë, do më thënë, si regjizor, artin e la, do më thënë, nuk e di, në atë kohë ke qenë aqë shumë aktiv në politikë, sa zdia ke pas kohë me u marrë dhe me familjen, ma dje. Ka qenë vërtet një ministër i suksesshëm i arsimit. Ndodhën ca trazira, ku tha ishte gjenerate trazirave, faktikisht kaloi në një parti tjetër që ishte Demokracia e Re. Dhe sot thashë themet e fundit flasin që është pjesë e aleancës për shqiptarët, apo? Jo, në fakt unë nuk jam aktiv partijakisht askund. Po a jam aktiv politikisht, mendoj se të gjithë njerëzit pavarësisht a janë pjesë e partive politike. Kjo na intereson shumë. Njerëzit në fakt janë homo politikus. Njerëzit janë politik për shkak se në organizimin bashkohor të jetës politika është një nga elementet kryesorë që i definon jetët e njerëzve. Shpesh dëgjoj, domethënë, njerëz që thonë jam apolitik, mund thonë që jam apartiak. Edhe këtë në hapësirat ballkanike nuk e besoj shumë, për shkak se politika këtu, duke qenë se jemi vende të vogla, është shtrirë në të gjitha qelizat e shoqërisë. Dhe kjo ka qenë ndoshta një arsye, mënyra se si funksionoi politika ka qenë arsye që unë të largohem nga ajo që quhet politikë bërje partijake. A jam larguar nga politika, unë jam prezent me mendimet e mija, me opinionet e mija, sepse në fund të fundit edhe ashtu u futa ujrave të politikës aktive në parti. Dhe më të rekujtoj shpet e shpet se kërë ktheva nga studimet vitin 97, këtu kishte shumë pak hapsirë për mua, për dhe shumë tjerë si unë, shqiptarë që të meren me punë të tyre. Shumë pak kishte hapsirë që të meren shumë me regji. Politika ishte refuzuse ndaj një pjesë e shoqërisë. Politika vazhdon të jetë refuzuse ndaj një pjesë e shoqërisë. Për tani disa rrethana ka ndryshuar. E si pres të vijesh në temë? Kjo, të në temë jam, temë jam. Dhe a kjo do t'i futesh politikës si shka marë sa thashe theme në kuptimin që jenë fix në kohën e du në kuptimin që t'i futesh kështu bindshëm? Nuk, kjo që apo je i thjesht indiferent? Kjo që shë nuk varet nga unë do t'jem nderuar nëse dikush do t'ket nevoj që t'jap kontribut. Uhum. Për të regulluar që shë nëse mendojnë se unë mund dhe jam ai që mund t'jap kontribut. Po, jo, është, dhe nuk varet nga unë, a do të merem unë në politikë. Dhe më thonë, që të rikthejmë në politikë, është qështje organizimi, organizata, është qështje grupore, pak qështje pak më të mëdha sa individuale. Unë, me vetën time, mendoj që kontributin tim të japë në sferën e kulturës dhe përvojën time në sferën e arsimit, atë që kam përfituar, që jam fokusuar në këto dy, se në Evropën Perëndimore edhe nuk ndahen, education and culture është. Domethënë, edhe ministrit janë Ministria e Arsimit dhe Kulturës, janë të bashkuara, dhe unë do të vazhdoj të jap kontributin këtu. Për momentin jam më tepër i fokusuar dhe do të vazhdoj të ndarme, besoj se do bëhet edhe publike, edhe në projekte konkrete që kanë bënë me edukimin dhe kulturën, por me shoqatjo qeveritare. Dhe do të vazhdoj që të merem edhe me artin tim, unë për momentin jam fokusuar edhe në shkrimin e skenare të filmit,
dhe në një të ardhme të afërt besoj se do të përkushtohem më tepër, do të përkushtohem më tepër edhe në realizimin e filmit. Okej, të falenderoj për përgjigjet diplomatike, ishte më shumë se e qartë për mua drejt, edhe për publikun. Jo, drejt, mund të largohet nga politika, por nuk shoh në një Me gjithatë, se që ke ca statuse me spec i ke, jo, politike, kujdiun, vetëm i ke me ca metafora, i ke ashtu, jo, ne jemi ndjekë dhe të shumë I kam të drejtë për drejta, i kam, po... I ke, je vazhdimisht në rrjetë. Jam, nuk bergojmë, unë nuk them, me vetë faktin që ka gazetarët... Me vetë faktin që gazetarët politikë më ftojnë në emisione politike, në më thonë unë jam aktiv në politikë. Nuk jam aktiv në parti, nuk jam... Ske ta e shqena s'ke, Ashtu po. Nuk jam... Mirë, doja të pyesja për dy fëmijët e tu të mrekullueshëm, për Loreani, apo dhe Lorena. Dhe Lorena. Ashtu. Qa bëjnë ato? Loreani ne ke Loreani futur në fushën tonë, do me thënë, e kemi kolegë nëse është... Është futur, po. Lorani tani është në vijë. Ndërkohë edhe mund të arsh nga përshkrimi ku për shumë deri. Mund thash se mos e ke tikë në hile që unë plas ti tash. Jo, më edhe më duke ai shumë me pasion flisje sa më bërë edhe unë të mos jem aktiv në kuptimin në kënë aktiv. Provoj në kuzhinë. Lorani është në Vienë, studion për aktor në një akademi ndërkombëtare që është në gjuhën angleze. Apo? Në Vienë, në Austri. I bëri këtu 2 vjet. Dhe deshte që ta sfidoj vetën në përëndim. Ati është, domethënë, e mbaroi semestrin e parë. Për momentin... Mendo se është ambientuar. Për momentin i shkon mirë. Lorena ka zgjedhur shkollën e mesme të mjekësisë. Edhe e mbaroi gjysmë vjetorin e parë me notën të shkëlqyeshme. Po jo vetëm me nota, po edhe është e përkushtuar. Unë edhe Loranit edhe Lorenës nuk jam përzier në përzgjedhjen e atyre. Njerëzit mendojnë se unë Loranin e kam si thuash, ai është influencuar sigurisht për shkak se ka jetuar në atë ambient, por nuk është se unë kam dashur patjetër që të merret me këtë profesion, ashtu siç nuk jam përzier as Lorenës, se çfarë do të zgjidh. Duke i përshëndetur, domethënë duke shfrytzuar rasti për Loreanin dhe Lorenën, kudo që janë që na shikojnë. Ciao Lorean, Lorena. Dhe ta përshëndesim edhe Vjollën. Shumë suksese patjetër dhe bashkëpunim me Vjollën. Shfrytëzojm rastin që të tregojmë që edhe familjen e Osmanit dhe Vlorës, Vlora ka dhe një vëlla që është vegani, edhe ai është i fushës dizajnit, nuk arritëm të flasim shumë për vegani. Vegani nëse na shikon, përshëndetje. Si dhe bashkëpunën e Osmanit tonë e kam haruar emrin. Lamurë. Dhe ta përshëndesim në fatit e Lamurë. Na vjen keq që nuk jemi kështu familjarisht të gjithë, do të gjem rasin privatisht, në plidhemi kështu së bashku. Pa diskutim, ne jemi miqe prekosh. Ishte një knajsi duke ju falendëruar. Vegani është edhe bashkëpunëtori. Po, vegani është... Gjithashtu një djali... Një shumë mirë. Një djali, djali ri që ka shumë talente, është përveç se është dizajn i mirë dhe premton dhe do kemi surpriza. Falë Vlora. Nuk jam të dojë. Po është edhe merët edhe me montash, me kamera. Kamera jo pikërisht në projektin tonë, shfaqës gëtë, më dhe që ka marrë shumë montash, shumë bukura gjëra që na duheshim në projektin tonë, ma dje që bërë edhe posterin e përshëmë. Ashtë që ishte shumë metaforik me të simbole që të rallë kanë që njërëzit që e dëshifroni. Mi pra të dashur miq, sepse erdi koha, kështu mbaron edhe kjo emision për sonte, duke falëndëruar miq të min nga Gostivari, këto artistë mrekullueshëm, unë ju urdhëroj të në ndisht një sërish të premte në ashme në orën gjithmonë, në orën 21:30, si dhe ritransmitime tona në 15:30 të shtunave, ma di mund të në ndisht një edhe në kanalin e televizion 21, vetëm mjafton të shkruani në YouTube, zije për zije dhe mund të i shikoni këto emisionet të mrekullueshme. Falenderit shumë edhe njërë mishë të dashur, falenderit edhe ju që në ndoqët në përmjet ekrani. Deri në javën e arshme, nga unë Genci Mirzo, miru pashe. Ciao, ciao. Mirë se në arme.